Al Biasi, në Zekrin, ju urojmë 6 milionin e lidhjes së Realit, me gjitha të mirat në jetë, shëndet, harmoni, lumturi, inshallah, e bënë shëndet, po të mirë, falënderit shumë. Arrivo amico, io ho sentito che siete messi a vedere il giornale, siete messi a vedere. Niente, ho sentito che la gente non è niente, non è niente, però. E amico? Oh, that's cheap and I'm